zumindest von dir in der brasilianischen Presse. Das ist das erste Portal, das Parapsieren zu Pantal. Que me arrive de Marvèche pour passer à l'issue, mais l'île de la pratique de Kosovas. Nein, sehr dependiste de Dort, dort am Strisse, das erste Kandidat der Juni pour passer à l'issue, im Reamete, dann nicht und gar nicht mehr liest ab und da bei der Assemblée. Als wir, sei die Baschmanini, sei per Kravje, ein sehr erst Kandidat in Barbast, Kacen Kuha, der Baschelelis ist drei Jahre alt, das ist erst jene Bieten in Kater, dann ein Daim, mir hat bei Engagement in Barbast, LSP, dat në komunën tëmë. Marveshe cilë në kemi arritë, është marveshe tërsesht për mërë, është marveshe që bazën e ka në zhvillim, në zhvillim, në program cilësër, në një qeverisje të Mirfeld dhe në shërbim shtetare. Aja që kam të një aftaj shtesë këtë marveshe është që ne pas negociatave të vazhdushme, kemi inkorporu edhe pjesë nga programi akërës, nga programi i cili pritë të jetësohet në kontekst veçantë në komunën e Ligjanit. E nëjse akërë kemi posë rritje të ndjeshme dhe lista e akërës kemi qenë dukshëm me votun, sepse qytetartë e kanë shumë qartë që tani kanë ty programe në një vend, është programe i cili programe kryetarit dhe që mund thejmë që është programe LDK-s dhe në veçanti i kandidatit për kryetar, gjithashtë të mene programit është inkorporun edhe programe jënë ose koncepti jënë i cili është koncepti akëresë.